në fshatin Çermë Sektor. Tani ne do të tregojmë të gjithë këtyre landfillin, landfillin e Çermë Sektorit. Landfill. Shikoni shenjat e djegjes, këtu hidhen plerat dhe këtu digjet. Landfill, landfill. Shikoni shenjat e djegjes, kapi që gjitha shenjat e djegjes. Këtu digjen plerat. Këtu digjen të gjitha plerat e kësaj, urdhëro. Shikoni si ke akoma dhe plus djegjes shenjat e djegura. Pasojat e landfillit kalojnë këtu poshtë. E shikoni pasojat e djegjes, landfillit, plerave, dynjas, se në çfarë derexhe kalojnë këtë ujë. Ky ujë hyn në bujqësi për të vadit gjithë këtë zonë dhe ky ujë të nderuar shqiptar vjen në ushqimet tona pastaj. Fal landfillit bërë nga Bashkia Divjak, të organizuar, të mirë organizuar nga Bashkia Divjak në këtë vend. Urdhro skandalet.